Tajvani paralajmëron se raketat iraniane mund të godasin me lehtësi luftanijet në gjirin persik. Deklarata vjen ndërsa Washingtoni ka rritur praninë ushtarake në gjin në mesin e tensioneve mes dy vendeve. Udhëheqësi i opozitës venezueliane Guaido konfirmon zhvillimin e bisedimeve në Norvegji lidhur me krizën në vend, por mohon se opozita po negocion me përfaqësuesit e qeverisë Maduro. Tajvani ligjeron martesat brenda të njëjtit seks në një zhvillim të rëndësishëm për kontinentin aziatik. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Enada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni në Kosovë deputetja e Partisë Demokratike Flora Brovina tha sot se fotografia e publikuar një ditë më parë ku ajo pretendonte se ishin pamje të një përdhunimi nga forcat serbe gjatë luftës ishte me gjas e falsifikuar. Publikimi i fotografisë nxiti shumë reagime në vend, do t'u njohim me më shumë detaje mbi këtë zhvillim. Në Shqipëri, zhvillimet politike vazhdojnë mbeten të acaruara, OSBE-ja dhe presidenti Ilir Meta kanë bërë thirrje për dialog mes partive, ndërsa KQZ-ja vazhdon përgatitjet për zgjedhjet vendore. Do të flasin dhe mbi një konferencë të organizuar në Washington mbi rrezikun që paraqet për Ballkanin perëndimor kthimi i luftëtarëve të huaj në vendet e origjinës. Zëvendës shefi i gardës revolucionare iraniane, Mohamed Saleh Jokar, tha sot se raketat iraniane me rrezet shkurtër veprimi mund të arrijnë lehtësisht anijet luftarake në gjirin persik. Komentet e tij vijnë mes tensioneve në rritje me Shtetet e Bashkuara. Washingtoni ka rritur praninë ushtarake në rajon duke dislokuar anije të tjera si dhe duke shtuar sanksione ndaj Teheranit. Gjiri persik konsiderohet si një nga rrugët ujore më strategjike në botë, ndërmjet të cilave transportohet 1/3 e sasisë naftës që furnizon botën. Mohamed Saleh Jokar tha se Shtetet e Bashkuara nuk mund ta përballojnë koston e një lufte të re dhe se një konflikt do të ndikonte negativisht në furnizimin botëror me naftë. Nëse do të ketë luftë, bota do ta vuajë, tha ai. Vitin e kaluar Shtetet e Bashkuara u tërhoqën nga marrëveshja bërthamore e vitit 2015 dhe vendosën sanksione të ashpra, të cilat e kanë dobësuar ekonominë e Iranit, përfshirë dhe një vendim për të ndërprerë eksportet iraniane të naftës. 5 nënshkruesit e mbetur të marrëveshjes, Bashkimi Evropian, Britania, Kina, Franca dhe Rusia janë përpjekur që ta ruajnë atë. Javën e kaluar Irani paralajmëroi se do të rinisë pasurimin e uraniumit në nivele të larta, nëse nuk arrihet një marrëveshje e re bërthamore deri në 7 korrik. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka thënë publikisht se dëshiron një zgjidhje diplomatike, por zyrtarët iranian nuk janë të bindur për këtë. Ndërkohë dje, presidenti Donald Trump priti në shtëpinë e bardhë homologun zviceran për një takim me dyert të mbyllura për të cilin shumë analistë besojnë se kish lidhje me përshkallëzimin e tensioneve mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit. Shtëpia e bardhë tha në një deklaratë se presidenti Donald Trump shprehu mirënjohjen e tij për rolin e Zvicrës në ndërmjetësimin ndërkombëtar dhe marrëdhënie diplomatike në emër të Shteteve të Bashkuara, por nuk dha të tjera hollësi mbi këtë çështje. Shtetet e Bashkuara kanë dislokuar luftanije dhe avion luftarak në gjirin persik si dhe trupa në vendet e rajonit. Presidenti Trump ka paralajmëruar Teheranin kundër çdo veprimi armiqësor. Zëdhënësja e Shtëpisë së Bardhë Sarah Sanders nuk dha hollësi rreth takimit të presidentit Trump me homologun e tij zvicerian, por tha se presidenti ka qenë gjithmonë i qartë në lidhje me mesazhin e tij për Iranin. Do të donim të shihnim një ndryshim të sjelljes së iranianëve, ne do të vazhdojmë presionin maksimal dhe siç ka thënë presidenti, nëse ata ndërmarrin veprime, atyre nuk do të pëlqente përgjigja që do të merrnin. Kevin McCarthy, udhëheqësi i pakicës republikane në dhomën e përfaqësuesve, tha se administrata ka dëshmi të sjelljeve agresive të Iranit. Kemi parë se çfarë u ka ndodhur disa anijeve të Arabisë Saudite që përdoren për transportimin e naftës në linjën e mesme. Kemi njohuri për përdorimin e dronëve për të sulmuar tubacionet e gazit. Ne e dim retorikën që ka përdorur Irani. Tani po shohim që administrata po tregohet e kujdesshme duke tërhequr amerikanët nga Iraku, nga rreziku. Shumë amerikanë kujtojnë retorikën e ngjashme që çoi në luftën e vitit 2003 në Irak. Senatori Bob Mendes, një demokrat nga New Jersey, akuzoi administratën për fshehje të informacionit të rëndësishëm. Ne nuk kemi nevojë për një tjetër moment si ai me armët e shkatërrimit në mas të Irakut, ku ne ndërhym ushtarakisht bazuar në informacion të pavërtet, që është një nga gabimet më të mëdha që kemi bërë në politikën e jashtme. Pra, nuk mund të marrim vendime inteligjente për politikën e jashtme dhe të sigurisë kombëtare në mungesë të informacionit dhe të shërbimeve të zbulimit që na tregojnë se cilat janë rreziqet dhe niveli i tyre.
Kryetarja e dhomës së përfaqësuesve, demokratja Nancy Pelosi, ia kujtoi presidentit Trump se ai e kishte kundërshtuar luftën në Irak. Një nga pikat në të cilat pajtohej me presidentin është kundërshtimi i luftës në Irak dhe shpresoi që ky qëndrim i njëjtë do të qëndrojë me presidentin e Shteteve të Bashkuara, edhe pse disa nga mbështetësit e tij po bëjnë zhurmë për luftë. Ministri i jashtëm i Iranit ishte në Tokyo të njëjtën ku premtoi të punonte me Japoninë për të ruajtur stabilitetin në Gjirin Persik. Ai tha se Teherani ka treguar për mbajtje maksimale që nga tërheqja e Shteteve të Bashkuara nga marrëveshja bërthamore me Iranin. Perandëria e pasurive të patundshme të presidentit Donald Trump ka siguruar miliona dollar në të ardhura vitin e kaluar. Kjo gjë ka shtuar pikpyetje rreth mundësisë që bizneset e presidentit të kenë përfituar nga zyrtarët e qeverive të huaja. Sipas një deklarate të zyrës mbi etikën qeveritare, hoteli luksoz Trump International, që ndodhet në Washington DC, siguroi rreth 41 milion dollar vitin e kaluar, shumë kjo pak më e lartë krahasuar me një vit më parë. Deklarata mbi të ardhurat, e cila është detyrim për të gjithë zyrtarët e lartë të qeverisë, paraqet një vështrim të shpejtë të borxheve, pasurisë, si dhe të ardhurave të zotit Trump prej qindra bizneseve në pronësitë e tij. Të dhënat tregojnë se të ardhurat nga Mar-a-Lago ose ajo që njihet si shtëpia e bardhë e zotit Trump gjatë periudhës së dimrit, që ndodhet në Palm Beach të Floridës, ka psuar një rënje me 2.5 milion dollar krahasuar me vitin 2017. Që nga momenti që mori detyrën e presidentit, zoti Trump është përballur me kritikat vazhdueshme lidhur me refuzimin e tij për të hequr dorë nga pasuritë, një vendim që, si shton kritikët, ka krijuar konflikt mes bizneseve dhe interesave të tij politik. Në tërësi, zoti Trump raportoi të ardhura prej të paktën 434 milion dollarësh për vitin 2018, një rënje me 16 milion dollar krahasuar me vitin 2017. Udhëheqësi i opozitës venezueliane Juan Guaido konfirmoi se ka dërguar një ekip negociatorësh në Norvegji për të ndërmjetësuar lidhur me krizën e vend, por mohoi se ata po bisedonin me përfaqësuesit e qeverisë presidentit Nicolas Maduro. Gjatë një mitingu politik në Caracas, zoti Guaido tha se disa të dërguar në Norvegji po përpiqen të ndërmjetësojnë krizën politike dhe atë ekonomike në Venezuelë. Zoti Guaido tha gjithashtu se kjo ishte një iniciativë për të përmirësuar atë që venezuelianët kanë projektuar dhe përcaktuar, dhe se sipas tij gjithçka tjetër ishte spekulim. Parlamenti i Tajvanit legalizoi sot martesa të brenda të njëjtit seks, duke shënuar një pikë kthese të rëndësishme për kontinentin aziatik. Ligjvënësit miratuan një ligj me një diferencë të mjaftueshme për të lejuar çiftet e të njëjtit seks të formojnë atë që quhet bashkim i përhershëm ekskluziv, përfshirë dhe një nen që do t'i lejonte ata të aplikonin për regjistrim të martesës në agjencitë qeveritare. Ligji shihet si një fitore e madhe për komunitetin LGBT të Tajvanit, që ka bërë fushat për vite me radhë për të pasur të drejta të barabarta me çiftet heteroseksual përsa i takon martesave. Deputetja nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Flora Brovina, tha sot se fotografia e publikuar një ditë më parë, ku ajo pretendonte se ishin pamje të një përdhunimi nga forcat serbe gjatë luftës në Kosovë, ishte megjithëse falsifikuar. Zonja Brovina u mor në pyetje sot në prokurorinë e posaçme të Kosovës. Publikimi i fotografisë nxiti shumë reagime në Kosovë, veçanërisht të organizatave humanitare dhe personaliteteve që merren me trajtimin e çështjes së përdhunimeve gjatë luftës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Deputetja nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Flora Brovina, tha të premten se fotografia e publikuar një ditë më parë ku ajo pretendonte se ishin pamje të një përdhunimi nga forcat serbe gjatë kohës së luftës në Kosovë ishte megjithëse falsifikuar. Zonja Brovina u mor në pyetje të premten në policinë e Kosovës lidhur me këtë fotografi dhe më pas tha se atë kishte marrë nga një aktivist për të drejtat e njerëzit në vitin 2003. Nuk kam besuar se ky dokument mund të jetë diçka që nuk është i saktë. Saktësinë e tij do ta vërtetojnë organet e shtetit dhe unë qëndroj në disponimin e tyre në çdo moment, jo vetëm për këtë rast, por për të gjitha rastet, duke filluar që nga helmimet dhe masakra tjera të cilat i kanë përjetuar gjatë luftës. Ajo kërkoi ndjes në një paraqitje para mediave duke nënvizuar se do të qëndron për fajësinë e saj për mos verifikim të dokumentit. Prokuroria e posaçme Drita Hajdari tha të premte pasdite se zonja Brovina kishte deklaruar gjatë marrjes në pyetje se kishte marrë fotografi në vitin 2003 nga disa veprimtar nga Gjokova, duke i besuar fotografisë kishte vendosur ta publikojë.
Ajo tha se është herët e diell nëse deputetja Flora Brovina do të hetohet për publikimin e fotografisë para se të kryen të gjitha hetimet. Neve na mbetën edhe disa veprime hetimore për me dalë me një rezultat përfundimtar. Prokurori Hajdari tha se fotografia do t'i nështrohet ekspertizës së nevojshme që të krahasohet me atë foto të publikuar në internet që pretendohet se janë nga lufta e Irakut. Fotografia u shfaq pak para fillimit të një seance të Parlamentit të Kosovës, i cili miratoi të enjtën një rezolut që fajson Serbinë për gjenocid në Kosovë. Vetëm pak orë pas publikimit të fotografisë u hodhën dyshime për vërtetësinë e saj. Mediat lokale publikuan pamje të njëjta të marra nga disa faqe me përmbajtje pornografike, e të cilat shfaqen në faqe të publikuara në lindjen e mesme për propagandë kundër forcave ushtarake amerikane. Publikimi i fotografisë nxiti shumë reagime në Kosovë, posaçërisht organizatave humanitare dhe personaliteteve që merren me trajtimin e çështjes së përdhunimeve gjatë luftës në Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Në Shqipëri, zhvillimet politike vazhdojnë të mbeten të acaruara, megjithëse thirrjet e autoriteteve vendase dhe ndërkombëtare për dialog mes partive politike. OSBE-ja nga njëra anë dhe presidenti Ilir Meta nga ana tjetër po bëjnë thirrje për dialog mes partive, ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po vazhdon përgatitjet për zgjedhjet vendore, ku opozita nuk do të marrë pjesë me kandidat bashkiak. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Presidenti Ilir Meta u bëri thirrje partive kryesore politike të veprojnë në mënyrë të përgjegjshme në këtë situatë të trazuar dhe të zgjidhin krizën politike. Mendoj që kjo situatë nuk duhet të ekzistonte kurrësi, mbas 22 vitesh që kur Shqipëria u nda me vitin 97, që ishte një vit mjaft fatkeq. Të gjithë i thrasin në mendje dhe të marrin përgjegjësitë e tyre për interesa tërësisht egoiste dhe okulte. Shqipëria nuk ka përse të shkojnë në konfrontim. Dhe as shqiptarët ata kanë vendosur të bashkëjetojnë në mënyrë demokratike dhe janë ndarë me sistemet përjashtuese që në vitin 90. Drejtuesi i Organizatës për Sigurimin dhe Bashkëpunimin Evropian në Shqipëri, ambasadori Bernd Boschardt, tha në një konferencë shkencore për krimet e komunizmit se edhe sot zgjaten këtu hijet e të kaluarës totalitare, derisa grupime me mendime të ndryshme mallkojnë njëra tjetrën pa fakte dhe pa argumenta logjike. We hear the rejection of dialogue with the political adversary. We hear attacks on those who try to place facts against the myth. Këtu refuzohet dialogu me kundërshtarin politik, sulmohen ata që përpiqen të vendosin faktet kundër mitit. Ky diskutim diktatorial dëgohet edhe nga mjaft politikanë shqiptar, herët avon ata përfundojnë duke akuzuar njëri tjetrin me metafora dhe retorikën e hershme të armikut popullit. Dhe ambasadori Boschardt, i cili theksoi mëtej se Shqipëria ka ende rrugë me forcimin e demokracisë dhe se OSBE është këtu për ta ndihmuar atë. Po sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve u zhvillua një polemik nëse Partia Demokratike është ende apo jo parti parlamentare, pasi dogji mandatet e deputetëve të saj në parlament dhe aktualisht nuk ka regjistruar kandidat për zgjedhjet bashkiake, por synon të fusë komisionerët e vet në procesin zgjedhor. Nënkryetari i KQZ-s Denar Pipa dhe përfaqësuesi i Partisë Demokratike pranë KQZ-s Njazi Kosovrasti shkëmbyen pikpamje shumë të ndryshme mbi këtë pikë. Partia Demokratike ka një marrëdhënie të shkëputur nga parlamenti aktualisht, është fakt i njohur publik. Partia Demokratike. Ç'po keni juve? Me qënë se përmendet që jeni parti parlamentare. Pa diskutim që jemi parti parlamentare. As subjekt zgjedhor. Pa diskutim që jemi parti parlamentare dhe kuptimi i partisë parlamentare përcaktohet nga rezultati i zgjedhjeve të radhës. Por ato mandate i keni. Jeni subjekt zgjedhor, jeni regjistruar për zgjedhjet e 30 qershorit? Jo. Nuk kam asnjë gjë tjetër për të thënë. Nga ana tjetër, vëzhguesit vendor po shprehin shqetësim mbi përgatitjet e deri tanishme të procesit zgjedhor. Koalicioni për reforma, integrim dhe institucione të konsoliduara me përvojë në vëzhgimin e zgjedhjeve shpërndau një deklaratë sipas të cilës procesi i regjistrimit të kandidatëve po ngre pikpyetje mbi integritetin e procesit të ardhshëm zgjedhor. Koalicioni i bëri thirrje Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të mbikëqyrë nga afër procesin e regjistrimit të kandidatëve, sepse nëpër komisionet zonale ka paqartësi dhe mungesë informacioni. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.
Ballkani i perëndimor vazhdon të vuajë pasojat e përhapjes së ideologjive të ekstremizmit të dhunshëm me bazë fetare. Kthimi në vendlindje i luftëtarëve të huaj paraqet rrezik të madh, thonë ekspertët e sigurisë. Këto komente u bën në një konferencë të organizuar në Washington nga Fondacioni Gjerman Berghof dhe Programi për Menaxhimin e Konflikteve i Universitetit John Hopkins. Konferencën e ndoqi kolegu Burim Goxhuli. Të dhënat e qendrës kosovare për studime të sigurisë tregojnë se vetëm nga Kosova në periudhën 2013-2014, 294 individ u bashkuan organizatave terroriste në Siri dhe Irak. Nga viti 2015 deri në vitin 2018, kësaj shifre u bashkuan edhe 82 persona tjerë. Shumica e shteteve të Ballkanit vazhdojnë të përballen me problemin e ekstremizmit të dhunshëm fetar. Në rajon janë rreth 900 persona duke përfshirë luftëtar të huaj, gra e fëmijë që udhëtuan drejt Sirisë dhe Irakut për t'u bashkuar organizatave terroriste. Këto të dhëna u publikuan në konferencën me titull Ekstremizmi i dhunshëm në Ballkanin Perëndimor, organizuar nga Programi për Menaxhimin e Konflikteve dhe Fondacioni Berghof. Sipas Engjëllushe Morinës të Fondacionit Berghof, veç ideologjisë një nga shkaktarët kryesor që kanë ndikuar në radikalizimin e të rinjve të Ballkanit, është edhe mos funksionimi si duhet e institucioneve shtetërore në nivel lokal. Faktorët që i ndihmuan ekstremizmit të dhunshëm janë dallimet në ideologji dhe identitetin fetar, institucionet jo funksionale dhe humbja e besimit në institucione shtetërore, por edhe ato fetare. Cilësia e edukimit dhe niveli i edukimit fetar është një faktor tjetër, siç është edhe papunësia, ndonse jo ndër shkaktarët e parë, sidomos tek të rinjt. Ekspertët po ashtu theksuan se shkaqe tjera që sollen ekstremizmin janë aktivitetet e pakontrolluara të disa organizatave jo qeveritare, institucionet paralele fetare në disa vende, si dhe rrjetet sociale. Por sot, kur organizata terroriste ISIS është drejt shuarjes, Ballkani ndeshet me një rrezik tjetër. Kthimi në shtëpi i luftëtarëve të huaj duhet të vëzhgohet me kujdes, thot Skender Përteshi nga Qendra Kosovare për Studime të Sigurisë. Kthimi i tyre në Kosovë dhe në rajon është në rrezik, sepse ata mbas vete e bin një përvojë shumë të madhe që kanë pas në luftë, mbas vete e bin një ideologji ose një nivel shumë më të madh radikalizmit që e kanë marrë në vendet ku kanë qenë. Mos harrojmë se këta në momentin që kanë ndajnë Sirinë, në Irak kanë krijuar një rrjet ndërkombëtar terroriste, që kanë kontakte jo vetëm me shqiptarë që kanë qenë aktiv atje, por edhe me individ prej vendeve të tjera të Lindjes Mesme dhe vendeve të tjera të Evropës. Edhe nuk e di arsyet sepse realisht janë kthy. A janë kthy që me të vërtetë janë kundër ideologjisë përgjithshme ose kundër vendimit që e kanë marrë, apo janë kthy për shkak se kanë qenë zgënjur me vetëdijsinë si organizat që nuk ka mujt me imërri qëllimet e tyre në përgjithësi. Reintegrimi i këtyre personave do të kërkojë kohë dhe vullnet të institucioneve dhe shoqërisë. Megjithatë, Engjëllushe Morina nga Fondacioni Berghof mendon se ky proces është sfidë e madhe, duke ditur se faktorët që çuan në ikjen e këtyre personave në zona lufte nuk janë përmirësuar ende. Procesi i integrimit nuk do të thonë vetëm arrestimi dhe procesi gjyqësor i këtyre individëve. Kjo është e drejta kriminale është në funksion me njerë. I arrestojnë, i dërgojnë para gjyqit, po planet tjera të integrimit, si të integrohen në shoqëni, kur shumica prej faktorëve edhe aktorëve këç nuk kanë ndryshu, siç e pam edhe të gjetura, atyre lën pak për me lën shumë për të dëshiruar edhe pak për me besu që të integrum të kthyrit kanë më integru si duhet, ose kapacitetet institucionale janë ato që duhet jenë për integrimin e këtyre personave. Muajin e kaluar në Kosovë janë kthyer 130 persona nga vatrat e luftës, shumica prej tyre janë gra dhe fëmijë. Rreth po aq persona ishin kthyer në Kosovë në periudhën 2013-2014, mirë po atëherë shumica prej tyre ishin luftëtar të huaj. Kosova ka nisur zbatimin e programit të reintegrimit, por ekspertët rekomandojnë më shumë bashkëpunim midis autoriteteve lokale dhe atyre shtetërore.
Për Zërin e Amerikës, Burim Gozhuli, Washington. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump shpalli planin e tij të imigracionit që përfshin ndalimin e sistemit vizave për diversifikimin e imigracionit që njihet ndryshe si llotaria amerikane. Plani ul në mënyrë drastike numrin e vizave të emigrimit që u jepen familjarëve, si dhe zhvendos imigracionin drejt një sistemi të bazuar tek meritat. Demokratët e kanë refuzuar këtë plan, pasi nuk trajton çështjen e 700.000 të ashtu quajturve ëndrrimtar, individ të sjell ilegalisht në moshë të mitur në Shtetet e Bashkuara. Sipas të dhënave të Bordit Kombëtar të Shkencës, 30% e punojësve me arsim të lartë në sektorët amerikanë të inxhinierisë dhe shkencave kanë lindur jashtë Shteteve të Bashkuara. Presidenti Donald Trump dëshiron të vinë në Amerikë më shumë emigrantë të tillë me kualifikime të larta. Një sistem i ri emigracioni që të mbrojë rrogat e amerikanëve, që të promovojë vlerat amerikane dhe që të rreqë më të mirë dhe më të shkëlqyerit nga mbar bota. Shtetet e Bashkuara miratojnë çdo vit 1.1 milion viza për qëndrim të përhershëm të mirënjohura ndryshe si kartat jeshile. Shumica u jepen të afërmve të shtetësve amerikanë dhe një pjesë e vogël jepet për shkak të aftësive dhe veçorive profesionale. Presidenti Trump dëshiron të ulë numrin e vizave që jepen për të afërmit dhe të rrisë numrin e vizave që ai quan të bazuara tek meritat. Gjithashtu, presidenti dëshiron të përgjysmojë numrin e vizave që jepen për arsye humanitare, si për shembull për azilkërkuesit dhe refugjatët. Mbi të gjitha, presidenti Trump dëshiron të japë fund llotarisë amerikane. Përzgjedhja rastësishme është kundër vlerave amerikane. Presidenti emërton propozimin e ri vizat për të ndërtuar Amerikën. Plani bazohet te një sistem pikësh tek mosha, njohuritë e gjuhës angleze, arsimi, ofertat për punësim apo premtimi për të investuar, si dhe kërkon kalimin me sukses të një testimi për historinë amerikane dhe qeverisjen. Demokratët e refuzuan planin e presidentit të bazuar tek meritat. Apo thuhet që familja nuk ka merita, apo thonë se shumica e njerëzve që kanë ardhur historikisht në Shtetet e Bashkuara nuk kanë merita pasi nuk kanë një diplomë inxhinierie. Gjithashtu, demokratët nuk e pranojnë propozimin e ri pasi nuk trajton çështjen e 700.000 ëndrrimtarëve, persona të sjellë ilegalisht në moshë të mitur në SBA, si dhe të miliona emigrantëve pa dokumenta që gjenden tashmë në Shtetet e Bashkuara. This is not something that has any path to becoming a law. Nuk ka shanse të miratohet me ligj. Presidenti e pranoi vetë këtë gjë, duke thënë në fund të fjalimit të tij se nëse nuk miratohet nga Kongresi i tanishëm, atëherë do të miratohet kur të zgjidhet sërish presidenti dhe të krijohet dhoma e re e përfaqësuesve. Mendoj se i pam 2 vite të këtij presidenti dhe të Kongresit me shumicë republikane, periudhë gjatë së cilës ai nuk arriti dot asgjë për emigracionin. Prandaj nuk mendoj se ky propozim ka ndonjë shans. I don't think that this proposal has any chance. Propozimi gjithashtu nuk i jep zgjidhje aspektit të numrit të ulët të punëtorëve për profesione që nuk kërkojnë kualifikime të larta. Ka sektorë të ekonomisë që ankojnë se nuk gjejnë punëtorë dhe kanë nevojë për emigrantë, si për shembull ndërtimi, bujqësia apo industria e mishit. Ka shumë kërkesa në këto fusha. Një sistem emigracioni për individ me kualifikime të larta, megjithëse është i rëndësishëm, nuk jep zgjidhje për nevojat tona për punëtorë pa kualifikime të larta. Presidenti Trump këmbgul gjithashtu për ndërtimin e një muri në kufi, duke krijuar për këtë qëllim një fond me tarifa të mbledhura nga personat që kalojnë kufirin. Ish-nën presidenti Joe Biden ka siguruar një epërsi të thellë mes konkurrentëve demokratë për vitin 2020. Anketat e fundit tregojnë se zoti Biden kryeson ndaj senatorit nga Vermonti Bernie Sanders dhe kandidatëve të tjerë të larmishëm demokratë që synojnë shtëpinë e bardhë, pjesërisht sepse shumë demokratë shohin atë si një rival të fortë presidenti Donald Trump vitin e ardhshëm. Kandidati Joe Biden që kryeson mes demokratëve bëri fushat në shtetin New Hampshire, që është ndër të parët që voton për garën brenda partisë. Le të kujtohemi se cilët jemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne kemi realizuar çdo objektiv që i kemi vënë vetes. Unë refuzoj të lejoj që të vazhdoj frenimi i mundësive të këtij vendi dhe është momenti tani ta ndalim këtë administratë. Zoti Biden e ka thelluar epërsinë në anketa që kur hyri në garë muajin e kaluar. Por ai ende përballet me një grup të mobilizuar demokratësh që përfshin senatoren nga Massachusetts, Elizabeth Warren. Na duhen ndryshime të mëdha në sistemin e këtij vendi.
Senatorja Warren është një nga disa kandidatet gra me së cilave dhe senatorja nga New Yorku, Kirsten Gillibrand. E di që mund të fitoj në shtete si Ohio, Pennsylvania, Michigan dhe Wisconsin, shtete ku duhet fitojnë për të mundur presidentin Trump. Mbi 20 demokrat kanë hyrë deri tani në garë, përfshirë disa nga pakicat. Zoti Biden duket të jetë duke përparuar në anketa sepse shumë demokratë e shohin si sfiduesin më të fortë të presidentit Trump. Shumë demokratë mendojnë se zoti Trump mund të mposhtet dhe se vendi ka probleme të mëdha në drejtimin e tij, dhe se ai po lë pa përfaqësim pjesë të mëdha të këtij vendi dhe duhet të frenohet prej tyre. Zoti Trump duket se po e ndjek garën demokrate dhe vë shpesh në shënjestër zotin Biden dhe senatori nga Vermonti Bernie Sanders, që aktualisht është i dyti në anketa. Alternativat janë Joe i përgjumur dhe Bernie i çmendur, dhe unë fitoj ndaj secilit prej tyre. Zgjidhni dikë për të qenë dhe të fillojmë këtë garë. Shumë demokrate kuptojnë se nuk do t'jetë lehtë të mundet presidenti Trump, thot analisti Jim Kessler. Në gara ai duhet konsideruar si i preferuari sepse ka të paktën 50% shans të fitojë dhe ndoshta edhe pak më shumë. Zoti Biden ka pasur një karrierë të gjatë si senator dhe pastaj si nën-president, me një histori të gjatë politike që rivalët mund ta luftojnë, thot Matt Dellek. Mendoj se rruga e tij drejt shtëpisë së bardhë bëhet pak më e vështirë, sepse ka aq shumë gjëra që mund të sulmohen dhe në një farë mënyre ka më shumë avantazhe nëse je relativisht pa përvojë, sepse nuk vihesh dhe aq shumë në shënjestër. Por tani për tani, Joe Biden kryeson mes demokratëve, një pozicion që ai nuk e ka pasur kurrë në 2 kandidaturat e mëparshme për president. Urdhri ekzekutiv për ndarimin e blerive të pajisjeve nga kompania Huawei hyn sot në fuqi. Por nga ana tjetër, giganti i telekomit kinez po paralajmëron Shtetet e Bashkuara se ndalimi i kësaj kompanie nga ndërtimi i gjeneratës së ardhshme të rrjetit celular 5G në Shtetet e Bashkuara do të ndikonte tek vendet e punës. Presidenti Trump nënshkroi një urdhër ekzekutiv ditë më parë duke ndaluar kompanitë amerikane që të përdorin pajisje telekomi të prodhuara nga firma që përbën rrezik për sigurinë kombëtare. Drejtori i bordit të firmës Huawei thotë se kompania e tij po keq interpretohet. Kemi vënë re gjithashtu që disa qeveri dhe disa ekspert kanë keq interpretuar atë që është një çështje teknike e sigurisë kibernetike si një çështje ideologjike. Nëse është kështu, do të ishte e pamundur të garantojë siguria kibernetike. Nëse etiketoni një kompani ose kompani nga një vend i caktuar që nuk kanë pajisje të sigurta, kjo është një qasje ideologjike, është subjektive, jo objektive. Nuk ndihmon për të ndërtuar një botë të sigurt në internet, as nuk do të garantonte siguri reale të rrjetit. Urdhëri i presidentit Trump, i cili shpall një emergjencë kombëtare, është hapi i parë drejt zyrtarizimit të ndalimit të aktiviteteve tregtare me kompaninë Huawei. Nga ana tjetër, kompania kineze ka bërë premtime të jashtëzakonshme për të fituar besimin e kritikëve, duke hedhur poshtë pretendimet se Huawei është kërcënim për sigurinë, si dhe duke ofruar të nënshkruajë marrëveshje kundër spionazhit. Zyrtarët amerikanë kanë sugjeruar se nëse vendet të tjera zgjedhin të besojnë kompaninë Huawei për rrjetet e tyre 5G, Washingtoni mund të rivlerësojë ndarjen e informacioneve me ta. Nderuar teleshikues, ishin këto materiale të përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim.